Mediat e huaja vjojnë që kushtojnë vëmendje pasurive të ralla natyrore në vendin ton, duke e renditur si një ndër 12 destinacione që nuk duhen humbur këtë verë. Rjeti mediatik CNN ka zgjedhur një fotografi me pamjen e kalas të Krujës për të ilustruar turizmin në vend si një ndër sugjerimet më interesante që duhen vizituar. Shqipëria është një perlë mes detare që ka të ngjarë të jetë më pak e mbushur me njerëz këtë verë, sesa Greqia dhe Kroacia, shkruan CNN krahas fotos nga qyteti i Krujës. Pak ditë më parë dhe media të tjera cilësuan Shqipërinë si Maldivet e Europës duke i referuar jugut të vendit. E shtrirë përgjatë vijës bregdetare të vendit nga Vlora në Ksamil, Riviera Shqiptare ofron gjithçka, nga vendpushimet e gjalla bregdetare deri tek limanet e qeta, shkruan Euronews Travel një ditë më parë. Ndërkohë në sugjerimet e CNN renditet i pari Madridi në Spanjë, në vend të dytë New Yorku, më pas Cape Towni në Afrikën e Jugut. Destinacionet e tjera që sugjeron ky gjigant mediatik janë rajoni Piemontes në Itali, Los Angeles në SBA, Machu Picchu në Peru, Santa Fe në New Mexico, Vienna, Austrisë, Buenos Aires, Malta dhe Tajlanda.